Olta Gigjari është për Balkjarës në duelin e nominimit dhe mund të themi se është më i fortë deri tani. Presioni është i madh dhe shtuna po vjen. Të gjitha ludojnë se kush do ta lërë shtëpinë dhe Olta është e bindur se do të triumfojë, por her pas here ka dyshimet e veta. Duke folur me Dea, në fakt Olta thotë se ka folur me Dorin ndaj ku do të jetë, të shtunën mos mungoj. Në rrjet qarkullon pafund kjo video ku shihet Olta duke ju drejtuar Dorit me një mesazh.